Se o, Lumir nona s'ban ma. Lumir nuk ban nona. Unë jam vetë i dheti në familje për Lumir Abdixhikun. Përshëndetje. Si je, a je mirë? Jemi prej emisionit 05, kush duhet mi fitu zgjedhjet? Ma i miri. Kush është ma i miri? Unë jam vetë i dheti në familje për Lumir Abdixhikun, që kam thonë. Apo thonë. Do me thonë, ti e voton Lumir Abdixhikun, ti me familje. Me familje, po. Pse e voton Lumir Abdixhikun? Se njeri është. Se unë valë kom për pare, edhe unë kom hecë, së unë gjithë hecë, a njeri. Do me thonë, ti tash një kohë gjatë je në krah të LDK-së. LDK-së, po. Mendon që Lumir Abdixhiku e ka programin më të mirë? Që 4, që 30, që vjetë unë LDK. Që 30 e diçka vite je LDK. LDK, po. Apo më tregon çka i kishe thonë Lumirit përmes kamerës sonë për programin që e ka shpalos për këto zgjedhje. Për këtë, Nëse po e sheh këtë video Lumirit. Këto Lumir nona s'ban ma. Lumir nuk bën nona. Po. Do me thonë, me Lumirin Kosova ecë përpara. Që sa di që me thonë, Lumir nona s'ban ma. Në rregull, i nderuar. Faleminderit shumë, kënaqësi që u takova. Edhe unë Të uroj shëndetin. Edhe juve ju shumë.